thënia e kësaj fjale pas leximit të surës Fatiha është e pëlqyeshme. Sidomos në namaz. Por nuk është detyrë. Dhe kjo fjalë nuk është pjesë e surës Fatiha. Nuk është pjesë e Kuranit. Dhe kjo me pajtimin e të gjithë ummetit. Sahabët nuk e kanë shkruar në mushafet e tyre fjalën Amin. Kjo fjalë ka vlerë të madhe, me thënë këtë fjalë pas leximit të surës Fatiha. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith: "Idha ammana al-imamu fa'amminu, فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه." Kur imami thot amin, edhe ju thoni pas ti amin. Se kush thot amin një herësh me melajket, ose në përputhje me melajket, ati do t'i falen të gjitha gjunahet e kaluara. Po çdo të thot këtu përputhja e fjalës amin nga namazliu me momentin kur me fjalën amin që thon me lajket në qiell. Një mendim është me e thon një herësh me lajket pas imamit. Një mendim tjetër është se përputhshmëria këtu do të thotë që me thon me sinqeritet si me lajket. Apo me thon në të njëjtën cilësi siç e thon me lajket, me të njëjtën mënyrë siç e thon me lajket. Këto janë tri mendime që i ka përmendur Ibn Kathiri në tefsirin e tij. Sidoqoftë fjalë, kush thot amin pas imamit, ka mirësi dhe shpërblim të madh. Masi imami thot wala dallin dhe fillon e thot amin, edhe xhamati një herësh me imamin ose pak mbasi fillon imami thon amin. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith tjetër, kur imami të thot wala dallin, thoni amin, në mënyrë që Allahu t'ju përgjigjet, yujibkumullah, në mënyrë që Allahu lartësuar t'ju përgjigjet. Pra mundet që fjala amin pas leximit të surës Fatiha tjetë shkak për fshirjen e gjunaheve. Fjalën amin e thot imami, e thot dhe xhamati pas imamit. Do ta përmend pak më pas që e thon të gjithë me zë, si imami edhe xhamati pas imamit. Këtë fjalë thua dhe kur falesh në vete. E thua në namazin farz dhe në namazet nafile. Profeti sallallahu alaihi wasallam thoshte amin duke zgjatur zërin dhe duke ngritur zërin. Amin. Siç themi Yasin. Kështu. Në një transmetim sjellës së shokët e Muhamedit alayhi salatu wassalam e ngrinin zërin kur thoshin amin, ai sa dëgjohej kishte jehon xhamia, kishte gumzhitje xhamia me fjalë. Këto janë ato të cilat sillen në lidhje apo disa prej transmetimeve në lidhje me thënien amin pas leximit të surës Fatiha. Këtu e mbarojmë shpjegimin e surës Al-Fatiha dhe do të shpjegoj inshallah taala pak gjëra mbi surën Al-Baqara, jo gjithë surën Al-Baqara, por pak pjesë. Ajetet e para të surës Al-Baqara, Ajetul Kursi dhe dy ajetet e fundit të surës Al-Baqara. Dhe pastaj inshallah taala pak nga pak të fillojmë dhe të shpjegojmë surët e fundit të Kur'anit. Allahu ju shpërblet.